në studio për të realizuar intervjistën pikeresht kushtuar ditës së 7 marsit derisa sa tëftuar në studio uh, kam Suzana Gjemajli për juci uh, mësim dhënëse në shkollën fillore, model Qamil Batale, zonja Gjemajli për juci, mirë se si keni ardhë. Mirë se si fajnë dirit për ftesën. Filimisht të shprejhë rastin që të uauroj të gjithë gjith mësim dhënësve ditën e 7 marsit, po ashtu edhe juve mësuese. Fajnë dirit shumë. Si e, kaluat, sot si u festua sot 7 marsin në shkollën të uaj? 7 marsin sot në shkollën ton e shenuam së bashku me nëzënësit, ku famijet kanë s'jelë kartolina, lulle, organizuam një orë letrare, e, recitonim virësha kushtuar mësuesës, por edhe në fundë këngën për mësuesën. A pranuat ndo një dhurat pra nga të um, nësit ata që janë mësë shumë të entuziasmuar për të befasuar mësim dhe e tyre dhe për që shprehur në një mënyr atë dashurin dhe mirësin që e kanë uh, për mësim dhe Po, e, po ta befasi e, në zë nësit me kartolina në dorë, me lule më pritën, me zemër të formuar me duar, E, për njerë për orë të nërime, ishte shumë prekse, shumë e bukur, kështë pra kaloj dita, po dita e sot me 7 marsi. Në fakt deshat desha pra, të ju pëhes, pra edhe të nga të pak më shumë prej kur keni filluar të ushtroni profesionin e mësim dhënësës. Më hirë tha që prej filimit, pra pe kur është hapur shkolla që amelbatuali, ju keni ushtruar profesionin e këtë shkollë. A mund të nga tregoni prej kur kini filluar të praktikoni pra profesionin e mësueses? Prej kur kam filluar të praktikoj mësuesin, profesionin tim si mësuesi është shumë mati që nga viti 1995, ka ndryshime të më dha, ajo kohë para luftet të themi, ka qenë shumë sfiduese, ka qenë sfidë përjetimet në që ndodhnin, Ka qenë një luft si, si të ambanim mësim dhe në gju në Shqipe gjallë. Ndërsa tani pas luftës është shumë më bukur, gjërat kanë ndryshuar, por prapë është sviduese, ndryshimet e më dha, si të mos për mua si mësuse ma e vjetër, kanë ndryshimet e më dha, por janë të bukur, a gjithë dhe gjë është shumë më mirë tani. So ka qenë e vështirë uh, me mbajtë mësimi në kushtë e lufte, pra tha që prej vitit 1995, pra ju jeni mësues e dhe jeni në shërbim të nëzënëzve. So ka qenë e vështirë atë kohë për me uh, organizu pra një orë mësimore? E, nuk ka qenë e vështirë kemi qenë të mobilizuar, të përgatitur për gjdo gjë, normal, gjdo herë sa i kemi për cilë zënësit, kemi qenë të letësuar, nuk ka qenë e vështirë, sepse kemi qenë të përgatitur për atë kohë, ashto ishte mënyra e mësimë dhenjës. Sa so, ka ndryshuar uh, mënyra e mësimë dhenjës pra uh, prej atëherë dhe tash cilat mundet me qenë ato ndryshimet, përparimet që janë bo në këtë drejtenë? Po, ndryshime ka uh, të mëdha, Në atë ku mbaj mësim dhenja tradicionale, ku më, mësim dhenës ishte në, në qender, nërsa tani është mësim dhenja bashkohore të themi, moderne, ku nëzënës si tani janë në qender. Jo, e... Mësoni pra ciklin e ollët, jeni mësim dhënëse e shkollës filore, e, Mësoni nëzënësit e klasës e dytë, sa din nëzënësit e klasës e dytë për festën e 7 marsit? Po me aktivitetet të ndryshme, nëzënësit mësojnë, normal që nuk dinë si kur nëzënësit më të rritur, por mjaft për moshën e tyre, mjaft din, din pse i kushtohet, pse e, sakt me 7 mars mba shënohet kjo ditë që është hapë mësojnëtorja e, më e parë, bile sot me disa pytja dhe mu më kam befasu sa shumë të përgatitur kishin ardhë dhe fëmijët me shumë informata rrëdhë kësaj dite. Qëfar në gjenja është për juve, ta shë mbi 20 vite, pra në për duart e juaja, pra kanë kaluar shumë generata, shumë generata i keni mësuar, gjuën Shqipe dhe lëndët e tjera, qëfar në gjenja është për juve a, me për cilë generata e generata ta shë 20 vite? është ndjenë shumë e fuqishme, është ndjenë e madhe, është një përgjithësi, po kur isha të arriturat e fëmive e nëzënësve, tani kam edhe nëzënës që janë bërë baba, prinder, kur isha të arriturat e atyre është një gjë shumë e bukur, atëherë veç e, ndjenja e përgjithësis zboglot e, e din që kja arrit diçka të ata fëmijë sa e vështirë për ty ka qenë se e dim që të fillosh me ciklin e ollët pra klasën e partë, të dytën dhe të, të tretën, është pak vështir, është pak vështirë edhe për juve, po edhe për nëzënsit, me qenë se pra ata janë edhe të vegjër, që ka qenë për juve e vështirë me, me i mëri, me i mësunë nëzënsat dhe me kuptu e shkollës? një përvoja bënd të vetën, në fillim, në fillet e, e karierës vërtet që kam pasë vështirë, klasa e parë ka qenë mjaftë, të themi, e, shumë sfiduse, po tani përvoja bënd të vetën, e, kam strategji me të cilat e, fmit a ri t'i, e, ti bëj e, të ndjenjë vetën si në shtëpe. A... Si keni vendosë pra me u Po mësuse, prej të me thonë, kanë kallu vite e vite, si që thashtë edhe më herë, si që thate edhe jo, kanë kallu 20 vite prej kur tash me praktikoni. Mirë po, ka ju ka ardha jo idea që me qenë një mësuesa? Idea, unë them, nga mësuesja ime, kur më kujtohet sa ka qene ofërt, sa në ka dërsht, se si në ka mësuar, si e kuptonim ne si fëmi, edhe kur shkoja në shtëpe, mbajë menë që ka në ka spjegu, bile-bile edhe bile ka aktivitete që en, edhe tani praktikoj që ajo në ka mësuar. Unë them që e, modeli mësim dënjës ka qenë ajo për mu edhe besoj që jam njështë nga qasja mësusës time, ka me ndu që është një profesion shumë i bukur, dhe më ka pëlqy. A, sa, si janë kushtet në shkollën tuaj, a, me qenë se pra dhije që një prej formave më të rëndësishme e Të mësuar, pa, për të mësuar, pra, për të nëzënurit e mësimit, pra, është edhe digitalizimi sa, ju ka ndihmu kjo edhe juve që me u zhvillu edhe me tutje në profesion, por edhe me ju jo abu mat lejtë edhe nëzënësave për se cilin mësim, pra, mi praktiku, për mes digitalizimit, e gjërat të tjera. Po, a, është një gjë shumë e bukur që që a, digitalizimi, sidomos në mësim dhenje, shumë në andimoneve mësueseve, Si mua, përgatitje do shumë, nuk, nuk i kemi asgjë të gashme, duhet të përgatit e zhvet, por në zënësit për pas që e dëgjojnë një mësim, e shohen edhe në fund kanë mundësi të praktikojnë, ajo dirit e rezultati vje shumë më shpete dhe shumë më mirë. Për me, me bo një krasem prej viteve të më pashme dhe tani, A përdorni ende të themi shkomës dhe shpuz, apo e keni në shkolla në tabela, apo e keni me përmes digitalizimit, pra keni mbri me i largu e dhe tabelat edhe me pas në ashta pak matlita dhe për juve. Po, po, tabelen e kemi aty, shkomës nuk mund nga në shpuz, ato janë pjesë e një klase, normal që ndonjari përdorim, por unë si mësu se shumë rali përdori. Uh, më të i për, orë të i përgatis në shtëpi për mes televizionit i punej së bashku me në zënësit. Shkumësin dhe e, shpuzën shumë pak e përdori. Me kjo, në mund të ju edhe një periudhë